Sektori për parandalim në SPB në Kumanovës ka realizuar projektin të gjithë së bashku për verë të sigurt, e cila është një vazhdim e projektit Shkollat të Sigurta. Mirdita, unë jam Albion Limani, vin nga shkolla Nain Ferashi Kumanov dhe jam klasa e 6. Për çfarë këtu? Unë jam këtu që të dim se ne fëmijët, se policë nuk janë armiq tanë, por janë shokët tanë që në mbrojnë. Që sa muaj, ose që sa vit jene këtë projekt? Po, kemi me 5 vite. A jene taku me policien, me punën, që shkona po, policie? Po, kemi qenë dhe në sheshin e Kumanovës, dhe kemi pas projektin, ka qenë të me policët që t'ju bashkangjitemi se si të punojmë ti i... E dhe qështu ka do këtë, që shkru në policët? Ashtë shumë kreative, ka është mirë. Unë quhem Rejhane Latifi, vinë nga shkolla Nain Frashëri, Kumanov, jam klasa e 8. Sot mësuam se nuk duhet të friksohemi nga policët, sepse ata janë shokët tanë më të mirë, të cilët e mendojnë të mirën tonë dhe e duan të mirën tonë, pra e mbajnë rendit dhe qëtësin publike. Kemi qenë ma herët edhe në sektorin e policisë, kjo projekt është që 5 vite. Ti që sa vjetë e kësit projekt? 5. Për këllim jetë e projekt? Pa. A e ti pasi se punon policia? Po, mendoj se shumë mirë punojnë dhe janë sukses shumë në punën e tyre. Në këtë punëtori morën pjesë fëmijët të gjitha komuniteteve në bashkësi lokale Todë e Mendoll dhe në periudhën e ardhshme do të përfshihen fëmijë nga qendrat e qytetit të Kumanovës dhe nga Rrethina.